Të dashur vëllezër dhe motra, bashkë abdëtar, vi me dëshirën time në televizion, direkt nga spitali, për të dhënë një mesazh për gjithë popullin shqiptar, pa porosinë e kërkujt, po me porosinë e zemrës time. Do të më fani që nuk i kam përrenditura problemet, pa të do të shprehen si dalin nga zemra. Vi nga spitali, ku lasë aty një mjek e roje duke qarë, nga dhimbja e madhe që po përjetojnë. Vi nga reparti ku shpëtojnë të smurë. Unë kam vitë 30 vjetë që shpëtoj e mjekoj jeta njerëzit, që natyra ja u ka dhënë vujtjen dhe vdekjen të cilën ne kemi shmangur kaq e kaq herë. Jo më vonë, jo më parë se dje, neve kemi shpëtuar 3 të smurë nga vdekja. Ne jemi futur në breshrinë e plumbave dje, në karakterizimin e zemrës, për të shpëtuar një 29 vjeçar nga Kruja, si një dekush natyral vdekje. Dhe kush ishim ne? Ne ishim të shpërndar mjek të mbledhur, po që kanë origjinë nga gjithë vendi ynë. Ishte një mjek nga Kosovë, ishte një mjek nga Tropoja, doni dhe me emra po të doni Gjauset, Gjindre Pepa, Idris Balla nga Librazhi, Akan Goda nga rrethit Gjirokastës, Anesi Kondili nga Korça, i lindur, Panricina nga Berati, Adnan Kastrati në origjinë nga Kosova, e plot personel tjetër nga gjithë anët e Shqipërisë, dhe shpëtuam një të smurë nga Kruja. Unë mblodhëm të tërë dhe nuk e lama të të vdiste. Dhe unë mblodhëm të tërë për shpëtu një jetë që ishte e rrezikuar nga vdekja. Në plumba. Të resuar në plumba se nam punën. Dhe në kohë që ne punonim, djemë, e vajzat, e fëmijë, e nënat e baballarët tanë vriteshin pas një kuptim, pas një logjik. Ne më të kërkujt. Ne më të kërkujt. Sot vajta në mes plumbash shikojnë atë smurë, se s'mund t'i leja do. Atëhere, më lindi edhe detyra dhe dëshira që të vijë vetë me dëshirën time në televizion, të them dy mesazhe paqe. Nuk mundet ta presim vetëm nga jashtë. Shumë mirë bënë, edhe Shtetet e Bashkuara që morën qytetarë të tyre, edhe anglezët që morën qytetarë të tyre, edhe italianë qytetarë të tyre, po qytetarë shqiptarë, kush do t'i mbrojë? Ne do t'i mbrojmë, ne njerëzit tanë. Prandaj vëllezër dhe motra, gjyshe, baballarë, e nëna, studentë, nxënës të shkollave, mblidhuni për vetes dhe shpëtojeni vendin tonë, se ne na takon ajo. Detyrit e është e jonë. Helikopterët lëvizin këtej, po nuk janë për ne ata. Ndaj, çdo qytetar e çdo njeri i ndershëm duhet ta thotë se jo vetëm në televizion, po në çdo shtëpi, në çdo vatër. Ja i përkrit, nuk më ka thirrur njeri këtu, kam ardhur vetë në rrugë, me plumbash kam ardhur. Edhe ata në spital e din që jam kthyer për shtëpi. Jo, unë erdha në televizion, që t'jap këtë mesazh. Do të shëroja që dhe politikanëve, që e kuptojnë dhe që kanë ditur që kanë dalë jashtë kohët mos dalin më as fytyras me zë në televizionin kombëtar shqiptar. Dëshiroj të drejtohem ambasadorës amerikane aq të mirë njohur në kohë, që t'i bëjnë në emrin tim edhe të gjithë njerëzve të ndershëm shqiptar, thirrje presidentit të shtetit saj, që ta shohë me paparësi vendin tonë ai të vujtur, po që nuk e meriton këtë vujtje të shkaktuar nga lloj-lloj rrethana. Ju lutem edhe një herë, vëllezër e motra shqiptar, të kontribuojmë të gjithë, të shuajmë të gjëmë, të pamerituar për vendin tonë, boll me gjatë, të shpëtojmë ne njerëzit e papashëm, siç po mundohemi të shpëtojmë njerëzit nga sëmundjet që i çon drejt vdekjes, dhe kemi arritur atë, dhe unë shpresoj dhe besoj se do të arrijmë edhe këtë.
Faleminderit.